Чешни пак. И кркой фотограф. Винга луфта. И та команданти. 62 мишта штъпи те браш крумбехи. Урат хедура нер. Портет брактисур. Минират папрдошне. Автомитет пари паруешне. Provini bujësor vetëm për tre muaj buk. Mira e mira vetëm vetur pas tre. Pa buk, pa veshëndafje, i mbanin shpresat te qeveria demokratike dhe syte komandantit. A mund të qeshte, sa do pak, buza e dridur nga vimbja. Por gëzimet do të vinin do e mos. I dashur Masar, mora telegramin tuaj, me anën e të cilit më njoftoni se ndërmjet dy festave të mëdha të popullit ton, 28 dhe 29 nëntorit, ju ka lindur djalë dhe se kërkoni që unë të gjej emrin e ti. Me qënë se djalë juaj lindi në këto ditë gëzimi, dhe se e gëzuar do tjetë e artëmja që po përgatit partia jonë për brezin e ri, unë do të dëshëroja t'ja vini të emrin gëzim. Emri Gëzim do të ishte sinonimi jetës që dëshiroi për njerëzit zemra e madhe e Enverit. Të dashur Lambrinie Jorgji, me kënaqësi mësova për ngjarjen shumë të lumtur në familjen tuaj, lindjen e një kohshme të tre djembe. Duke shprehur gëzimin për këtë ngjarje të lumtur në familjen tuaj, si dhe dëshirën për t'ia dhënë unë emrin njërit prej djembe të porsalindur, le të marrë emrin e bukur shqip, Gëzim. Shoku Enver gëzohi e lumturoi si për vënien në shfrytëzim të një kombinati gjigand, ashtu edhe për lindjen e një qytetari të ri të Republikës. Shkruan shoku Ramiz Alia në librin e tij Enver Yn. Enver Hoxha jo vetëm e parashikoi dhe e ideoi rrugën që do të ndihte dhe pamjen që do të merrte atë dheu Yn, por lodhu në ballë të luftës e të përpjekjeve të popullit për të bërë realitet ëndrat dhe aspiratat më të guximshme të të gjithë presës. Do të kuptojmë edhe këtu, bëri thirrje shoku Enver, se ashtu si që e kuptuam në luftën e Arnatosur, për të dhënë popullit një jetë më të lumtur e të begatshme, duhet që populli i tërë të jetë faktori i kësaj vepre të madhe. Me kasollët më të largëta të malësisë së veriut, po flitet për ju, për veprën tuaj, u shkroi Enveri ato dy tetori të vitit 1946, vullnetarëve të rrugës Kukës Peshkopi. Ai mënësor që jeta ti ishte një varë, kalon këndej dhe sheh një mizërit rinsh që qaj malet me këngë në gojë. Për kë punojnë këta njërës? Pyet mënësori. Nga janë këta të rinjë? Ata janë nga të gjitha anët e Shqipërisë. Ata janë gjithë Shqipëria që punon si një trup dhe për një qëllim, për popullin, për atë dheun. Enverit i takon të Enverit të priste shiritat e veprave të para kombëtare.
Ato mund të ishin thjesht për urime urash, fabrikash apo hekurudash, por për urimi i madh i rrugës së re për popullin shqiptar, rrugës së socializmit. Ndërkoh, në brigjet e Shqipëris, do të shfaqeshin ish aleantët anglo-amerikanë. Ata erdhen me premtime për ndihma me ushqime dhe veshmbathje. Këto mallra, tha generali anglez, do të zbarkojnë në Durrës ose Vlorë, ku të doni ju, dhe bashkë me to do të zbarkojnë edhe një grup ushtarësh e oficerësh britanik. Çtuan këta ushtarë dhe oficerë që do të vinë? Kështu duhet. Ndryshe nuk jepe. Ne nuk i refuzojmë furnizimet nga leatët, ishte përgjigja vendosur e ndërhoqës. Por, nuk jemi nga ta që pranojmë lëmosha dhe kushte e snavini dot. Asnjë ushtar dhe oficer britanik nuk pranojmë të bërë këmbët, jo në tokën ton, por as në portet tona. Koha vërtetoi se isha leatët, në fakt, u përpoqën t'i vinin në ndihmë borgjezisë shqiptare në momentet e fundit të jetës së saj. Shoqërizimi socialist i mjeteve kryesore të prodhimit i dha fund edhe sundimit ekonomik të borgjezisë. Për klasën punëtore, pararojnë e saj dhe gjithë popullin shqiptar, ekonomia tashmë do t'ishte fronti kryesor i ndërtimit socialist. Në atë periudhë, në mes të morisë së punëve të tjera, shkrua në kujtimet e tij shoku Enver, një kurs të vërtet të përvetësimit intensiv të problemeve të ekonomisë. Lexoja me ditën e të tëra nga Marksi, Engelsi, Lenini e Stalini, atë literaturë në frëngjisht që mundnim të siguronim e që fliste për problemet e ekonomisë. Thirrja specialiste financiere të sektorëve të tjerë. Me punët të palovët dhe me luftë me pengesat dhe të metrat që në dalin për para, pushteti jonë, organet operative, masat punojnë se të vëndit po përpikjen gjithë një më shumë për të plotësuar dhe të i kaluar planin e këti viti. U bëjthirje të gjithve e në rrasë të pare klasës punëtore dhe të gjithë masave punojnë se të vëndit tonë që të bëjët një organizim më i mirë në punë, të harije në rezultate më të mira, në rendimentin në punë, dhe këtu të kjetë parasysh plëpsimi të gjitha nevojave të klasës punëtore. Si një nga detyrat, me shumë rëndësi, të qëndrojë çështja e shpërblimit të punëtorve, si mbas punës, se kështu do të rritet rendimenti. Shqipëria e vogël, e shkëputur nga sistemi kapitalist botëror, do të niste birin e saj të madhë në shtetin e parë socialist të botës, Bashkimi Sovjetik, tu dhequr nga Stalin. Stalini na ka dhënë kredi me të cilat kemi ndërtuar fabrikat e uzinat e para dhe këshillat për të zhvilluar ekonomin ton të pavarur. Rruga e bashkëpunimit e çojë Enver Hoxhën te Bullgaria e Gjergj Dimitrovit. Mirë kuptim midis popujve e partive mbi baza marksiste-leniniste, parimi themelor mbështetja në forcat e veta. Por fusha e marrëdhënieve ekonomike midis Shqipërisë e Jugosllavisë nxori në mënyrën më të dukshme e më të paskrupullt tiparet kapitaliste të ekonomisë jugoslave dhe krit bagazhin neokolonialist të udhëheqjes së saj.
për voj e hidur, mësimi madh. Ne duhet kemi besim të madh në forcat tona, në krahët tanë, do t'i porosiste shokun ver punëtorët sulmues. Dhe ai projektoi industrializimin socialist, në një kohë që fabrikat tona numëroheshin me gishtat e dorës. Hodhi parullën të prodhojmë bukën në vend, në një kohë kur të ne merreshim vetëm 7 deri 8 kuintal për hektar, shkruan shoku Rami Sadia. Që u loqi popullin në rrugën e sigur të fitorjes si të plotë dhe të shkëllqishme bi okupatorën e trastarës dhe që kurën nuk më poshtë dhe nuk do të më poshtë e kurën po do të qoj vëndin tonë me vendoshprinë më të male dhe me sigurinë më të male në rrugën e ndërtimit socializmit do t'i siguroj popullit jetën e lumtur. Enverit është derdhur në të gjitha themelet e shëndosha mbi të cilat është ngritur Shqipëria e sotme. Mendja e tij ka ndriçuar të gjitha lartësitë ku është ngjitur Shqipëria jonë. Fjala e tij e urtë, e zjarrtë ka ngrohur zemrat e të gjithë njerëzve tanë. Punëtorët e dritës u sulën drejt zemrës së malit me emrat e partisë e të shokut e ndërë në gojë, dhe mali në 10 vjetorin e partisë nëzori nga zemra e ti dritë elektrike për banorët e Tiranës dhe gotën e parë në ujselite për komandantin. Dhe ke besime vetare, zakoneve e traditave patriarkale e konservatore. A i dha një grushtë dërmus, fes, duke bërë Shqiprin vëndin e parë në botë pa institucione fetare. Emancipimi i gruas është një vepër tjetër madhështore, e cila nuk mund kuptohet, pa atë mendim larkpamës dhe pa atë luftë këmbgulse të shokut e mërë, për t'i dhënë gruas të gjitha liritë e të drejtat, rolin e madhë dhe vëndin e nderuar në shoqëri. Thellimin e revolucionit ideologjik e kulturor, shoku Enver e vuri në themel të gjithë procesit të revolucionarizimit të jetës së vendit. Gjatë këtij procesi u goditën fort shfaqjet e burokratizmit, e të liberalizmit, të teknokratizmit dhe të intelektualizmit, mbeturinat e ndikimet e huaja, gjithçka që përmbante farën e degenerimit borgjezo-revizionist, që pengonte ecjen përpara në rrugën e socializmit. Partia dhe shoku Enver jo vetëm nuk lejuan kalimin e revizionizmit në Shqipëri, por bën edhe një luftë heroike e parimore për demaskimin e gjitha rrymëve të tia, duke dhënë kështu një shembull të rrallë në histori të përkushtimit ndaj çështjes revolucionare e çrimtare të klasës punëtore e të popujve të komunizmit të ndërkombëtar. Enver Hoxha e konceptonte revolucionin ideologjik e kulturor në një plan të për të gjërë, me një përmbajtje të tillë e me veprim të shumanshëm. Ai e shikonte këtë si një revolucion që i shërben çrimit të energjive të njerëzit, rritjes të aftësive të tia, lartësimit kulturor e pasurimit të botës shpirtërore, edukimit e kalitjes komuniste, forcimit të unitetit ideologjik e politik të popullit. I kuptuar kështu, ky revolucion nuk është një lëvizje përkohshme, një çështje fushate, por një veprimtari me afat të gjatë, sepse e gjatë është vetë lufta klasore në këtë front. Dhe zhvillimi me sukses i kësaj lufte, siç na mëson shoku Enver, përbën sigurinë e garancinë më të madhe që çështja e revolucionit dhe e socializmit në Shqipëri të marshojnë kurdo herë përpara. Kongresi i parë i Partisë Komuniste Shqiptare do të bulosë të fitoren e partë madhe të ideologjisë marksiste-leniniste
mbi atë revizioniste në gjirin e partis. Analiza shkencore e shokut e Mberkoxha mbi luftën e partis kundër ndërhyrjeve brutale të revizionistëve ditist në punët e brendshme të partis e qeveris do të bëjë shkolle madhe ideologike për komunistët dhe e mbar popullin shqiptar. Në kongresin e dytë partisë, Enver Hoxha do të trajton të gjërësisht një problem kardinal. Domosdoshmërinë e zhvillimit të luftës e klasave, jo vetëm në frontet politik e ekonomik, por edhe në frontin ideologik. Atë çka borgjezia imperialiste nuk po arrinte dot me armë dhe sabotime ekonomike, synonte ta fitonte me diversionin ideologjik. Oportunizmi ishte rreziku më i madh i partisë. Çështja e Stalinit do të deklaronte Enver Hoxha në mes të Kremlinit i përket gjithë lëvizjes komuniste ndërkombëtare. Partia e punës së Shqipërisë si reparti kësaj lëvizje mbetet në mendimin se veprën e mirë e të pavdekshme të Stalinit duhet ta mbrojmë të tërë. Kush nuk e mbron, ai është oportunist e frikacak. Çështja e Stalinit ishte vetëm një nga shfaqjet e largimit flagrant të grupit revizionist të Krushovit nga parimet marksiste-leniniste. A do të pajtoj Partia e Punës së Shqipërisë me vendimet e Kongresit të 20? Kësaj pyetje do të jepte përgjigje një zëri Kongresi i tretë i partisë. Luftë të pamëshirshme oportunizmit, uniteti ideologjik marksist-leninist do të ruaj si gjëja më shtrenjtë. Mbajmë kur do herë lartë flamurin e partisë, flamurin e popullit dhe të ecim për para. Lavdi marxizmi leninizmi! Nuk ishte lehtë të ngrije zërin kundër devijimeve ideologjike të partisë komuniste të bashkimit sovjetik, por tradhtia do të demaskonte vetë vetën. Fillimisht, rënja në gjunj e Krushovit e krushovianve ndaj revizionistit të njohur Tito dhe pastaj në marveshjet prej tregtarës më trapaz me imperialistët Amerikanë në kuris të popujve dhe revolucionit proletar. Koha kërkonte që besa të ndeshej me pabesin dhe kjo ndeshje do të bëhej në Kremlin. Partia e kishte bizetuar më parë me punëtorët, fshatarët dhe intelektualët çështjen e tradhtisë krushoviane, kujton ish antari i delegacionit shoku Ramiz Alia, dhe populli e mbështeti pas një rezervë partinë dhe shokun e Enver. Rreziku i revizionizmit në shërbim të imperializmit nuk ishte as pak i kapërcyer. Përkundrazi, ai kishte kapërcyer pragun e Gjorgjevskës dhe ndodhej aty në sallë. Enver Hoxha demaskoi njëra pas tjetrës pikpamjet antimarksiste, oportuniste, reakcionare të revizionistëve krushovian për çështjet kardinale të epokës sonë. Tradhtisë madhe krushoviane, Enver Hoxha ju kundërvu si një militant i paepur e teoricien i madh proletar. Ne e mbajtëm kokën lartë, do të shprej shokun verë, se ishim e marksizm-leninizm. Krushovi mbante kokën me dy duar kur i binin bombat e partison. Një etapë e re do të fillonte në jetën e partisë e të popullit tonë. Ishte etapa në të cilën do të forcoi e konsolidoi më tej pavarësia ekonomike e politike. Etapa ku do të shfaqej në mënyrë të shkëlqyer personaliteti i Enver Hoxhës si mbrojtës e zhvilluesi zjarrit ideologjisë sonë fitimtare pas një kompromis me guxim e pjekurit lart marksiste-leniniste. Partia dhe populli të bashkuar si një trup i vetëm bën hi e pluhur sulmet e tërbuara. Blokadat e komplotet kriminale të imperialistëve amerikanë të revizionistëve krushovianë titistë
ka përzyen me vetmohim të gjitha vështirësit e pengesat që ata na krijuan, mbrojtën me guxim fitore të revolucionit e të popullit, realizuan me sukses detyrat themelore të Kongresit 4, dhe quan për para drejfitorje shtreja çështjen e ndërtimit socialist të Shqipërisë. Tradhtia e revizionistëve modern krushovianë që i solli një dëm të madh lëvizjes revolucionare, që e një avantajë i përkohshëm për sistemin kapitalist në përgjithësi. Por ajo nuk e shpëtoi dot kapitalizmin nga kriza e përgjithshme. Ashtu si nuk ndryshoi dot kursin e historisë, tendencën e zhvillimit të saj drejt revolucionit dhe fitorjes socializmit. Përderisa nuk është siguruar fitorja e plotë e revolucionit socialist në fushën e ideologjisë të kulturës, nuk mund të jenë të sigurta e të garantuara as fitore të revolucionit socialist në fushat politike dhe ekonomike. Kjo aksion filozofike e ti në kongresin e 5 të partisë do të pasoj mëtej me përvojën e ndërtimit socialist në Shqipëri. Idetë e tij do të ngrinin njerëzit në një lëvizje masive të panjohur në historinë botërore kundër fesë, institucioneve dhe klerit të saj, kundër paragjykimeve dhe zakoneve prapanike. Thirrja lapidare e Enver Hoxhës, gjithë partia dhe vendi duhet të ngrihen në këmbë, të djegin me zjarr zakonet prapanike e të kpusin kokën cilit do që merrnë përkëmb ligjin e shenjtë të partisë për mbrojtjen e të drejtave të grave të vajzave, ishte kushtrimi i një vepre nga më madhështore të socializmit në Shqipëri. Ardhja tuaj këtu, nga fshatrat e Marksisë, është një përparim i madh. Është një hap i guximshëm për para. Por, çështja është që dashuria për fshatin kundër të mos të shohet, por për kundrazi të shtohet. Se këtu është gjithë politika e partisë. Politika e partisë është kjo që fshatin tonë ta bëjë të bukur, ta bëjë të përparuar sa edhe qytetin. Në fshatin tonë më të thellë të Marksisë, të vëjë përparimi i qytetit më të përparuar të Shqipërisë. Shkatrimi i shtypjes e sklavrisë, i pabarazisë e poshtrimit kanuneve antinjerëzore, çliroi energjitë fizike e intelektuale të masës së grave dhe i nxori ato si forca aktive krijuese në ndërtimin socialist. Kiria jonë ngjitje të vrullshme, po përmbysen tradita, norma, zakone shekullore, sulmohen ideologjit e të tëra klasave, që ka përnduar ylli, lindin norma e zakone të reja, që shlirojnë mëndje në ndërgjegjën e punojnësve, që të po triumfon ideologjia e proletariatit nga lintar, të vjetërës, që e mohojmë dhe duham të shpartalojmë, ne i kundërvëm gjithmonë të rrenë që lindë dhe afirmohet. Koncepteve dhe ideve bërgjeze revizioniste, u kundërvëm pikë pamjet tona marxiste-leniniste. Psikologjisë vjetër mikrobërgjeze, i kundërvëm psikologjinë e re socialiste. Shfaqeve të individualizmit, të indiferentizmit, bërgjeze mikrobërgjeze, u kundërvëm kolektivizmin dhe solidaritetin socialist, liberalizmin borgjes dhe konservatorizmin patriarkal, u kundërvëm frymën tonë të shëndosh për parimtare. Tendencave të rehatisë e të mëndje madhësisë, u kundërvëm frymën e sakrificës e taksionit, shpirtin praktik, modestinë dhe egzigencën ndaj vetvetes.
Shkolla, kultura dhe shkenca shkruan shoku Ramizalia në librin e tij Enverin, kanë pasur të shoku Enver Hoxha njeriun më të gatshëm, më të guximshëm për zhvillimin e tyre. Nxënësi e mësuesi shëmbëllor u bë ideatori i shkollës sonë të revolucionarizuar e që po përsoset çdo ditë sipas mësimeve të tij marksiste-leniniste. Nuk ka nderë më të madh për shkollën tonë që Universiteti i Parë i Shqipërisë të përurojë e përjetësisht të mbaj emrin e Enver Hoxhës, mësuesi të madh e të lavdishëm të popullit tonë. Ai e nderoi dhe e përuroi Akademinë tonë të Shkencave. Partia na mëson, e klasa na mëson, që të kemi besim në njerëzit tonë të shkencës. Ti mbështesim ata në punën e tyre. Dhe partia kërkon prej juve shkencën ta kemi për nder edhe si një objektiv t'ja u lini trashëgim brezave t'arshëm. Çdo gjë më pëlqeu nga diskutimet tuaja. Vetëm do të më falin se nuk mund t'i përsëris të tëra, por do përsëris vetëm një mendim të një biri të klasës punëtore që punon këtu në kombinatin metalurgjik, i cili sipas mendimit tim e ka kuptuar mirë teorinë tonë dhe e lidh mirë me praktikën. Kur tha se furnalta nuk mund të eci dhe nuk mund të ketë çelik, po nuk pastruam skorjet me idealin ton, me idet tona marxiste-leniniste, ne duhet të spastrojmë me fshesë skorjet. Jeni lulja me bukur a theut, po jeni dhe nga çeliqet më të forta që mund të derdhi një kombinat nga më modern në të botë. Parti rini, bashkuar si një trup me popullin tonë, është mund të ketë forcë në botë që ta thyej këtë unitet. Punoni, mendoni, krijoni, realizoni dhe vigiloni. Ashtu si dëshmorët e ndërtimit socialistë, edhe komisarët e rënë në fushë në dies, do të përjetësoheshin me dhimbje e përkushtimit në zemrën dhe penën e Enverit. Gjendej pran prindërve, motrave e vëllezërve të mësuesve heronjë dhe do të ngrinte lart aktet e njerëzve që ngriheshin për të zëvendësuar të afërmit në frontin e rëndësishëm të edukimit ideologjik e arsimor të rinisë. Juaj Enver Hoxha. Ky nënshkrim aq popullor, ngrinte pesh zemrat, shuante dhimbjet, u jepte vrull emocioneve të njerëzve në të gjitha fushat e jetës. Mjeshtër i dialektikës materialiste, Enver Hoxha
e zhvilloi dhe pasuroi më tej teorinë marksiste-leniniste, e zbatoi atë në kushtet krijuese konkrete të Shqipërisë, dhe rrethanat e ndërlikuara ndërkombëtare. Misioni i shkollës sonë është që jo thjesht t'u japë njerëzve dije, por dhe që t'i edukoj ata si revolucionarë, jo vetëm t'i japë një botë kuptim të drejtë teorik, por dhe të kultivoj në të cilësi të larta, moralo-politike. Shokët që mbarojnë shkollat e kurset e partisë duhet të mbajnë kurdohet parasysh, se çdo gjë zgjidhet me përfundimin e shkollës. Çdo komunist duhet të mësoj vazhdimisht me vullnet e këmbëngulit. Nuk mund të ecet pa mësuar dhe pa mësuar seriosisht dhe vazhdimisht. Neve komunistëve e gjithë punonjësve na kërkohet të jemi të armatosur me dy lloj armësh. Armët e zjarrit dhe me idetë e marksizm-leninizmit. Të dy këto lloj armësh i duhen revolucionarit. Për të bërë revolucionin e për ta çuar atë deri në fund. Shoqëria jonë socialiste zhvillohet pa pushim. Kushtet ndryshojnë. Ky zhvillim kërkon të jemi krijues e novator. Të gjejmë forma të reja pune më të zhdërvjellta e të larmishme. Të ripërtërim e të pasurojmë vazhdimisht ato që të përgjigjen më mirë kërkesave të kohës. Bota shpirtërore e njerëzve të punës do të ishte burimi i pashtershëm e i pazëvendësueshëm i zhvillimit kulturës e artit socialist. Të them të drejtën, këngët dhe vallët e bukura të popullit më pëlqejnë më shumë, më emocionojnë me bukurinë, me forcën e njëkohësisht me thjeshtësinë e tyre, ka pohuar ai. Them drejtën këto mua më pëlqejnë edhe këngët Gjiro Kastrite se jam rritur me to. Veresh, dhe më po. Edhe këngët i Malsis të nuk jam dhe lëgjë në kjeri, më pëlqejnë shumë. Më pëlqejnë shumë. Pse kanë atë madhështin, atë si me dhënë intonacionin edhe atë ihonën e këtyre pjeshkëve, kupton, që me zë të fortë, si të kreshnikëve, kupton, ka qenë natyra e atyre. Të huaj të kupton, e kanë qujtur natyrë të egrë, por në pjesin neve se si e quajmë këtë naturë. Edhe ajo e gërësia që në quajnë ata neve, është një dhëmshuri e madhe. Sa bukur mund të zhvillohet muzika jone kultivuar mbi bazën e motiveve popullore, ishte dëshira e tij. Kjo këngë është një himn për atë dheun ton socialist, për popullin
e partin ton të pamposhtur. Të mostime, çdo dit, por në 2-3 dit, në momente gëzimi ose vështirësishe, mua më pëlqen ta dëgjoj në magnetofonin tim, dhe kur do erë, më emocionon e më thërmëzon në punë. Dashur shoku Guri, e prita me knejësit madhe tablon male tona që më dërgove. Duke shprehur gëzimin e madh për dhuratën e çmuar që më bëre, edhe unë po të dërgoj me këtë rast librin tim të fundit me kujtime nga periudha e luftës nacional shlirimtare kur lindi partia. Shok dhe krijues, estet e kritik arti një diapazonit madhë, e në veri o kujdesje bukura, e dobishmja, revolucionaria të beshin forca e pasioneve krijuese të shkrimtarve e artistëve tanë. Shumë nga artistët e teatrit e kinematografisë, ai do t'i konsideronte të kalibrit botror. Vetë praktika letrare artistike do të nxiste Enver Hoxhën, të formulonte ide e mendime estetike me vlera për të sotmen dhe të ardhmen e artit të realizmit socialist. Interesat e tij për dije ishin të pamatshme dhe njohuritë e tij i ngjanin një pusi të pashtershëm vënë dukje shokuranis. Fal lërgpamësisë edhe vullnetit të tij, pusi i pashtershëm i veprave të tij origjinale me afro 100 vëllime janë në duar tona armë të fuqishme për ndërtimin e socializmit e të komunizmit në vendin tonë. Veprat e shjuara si imperializmi e revolucioni, eurokomunizmi është antikomunizm, kur lindi partia, me Stalinin, titistët, krushovianët, shënime për Kinën e të tjera, përbëjnë pa dushim një pasurit madhe teorike, si për popullin e komunistët shqiptar, ashtu edhe për proletarët ku do në botë, për të quar për para qështjen e revolucionit e të komunizmit. Në muzeon tonë komtar historik, ndodhet ky punimi portretit e Enver Hoxhës, dhënë nga një militant i Partisë Komuniste Spanjolle në burgun e Segovjes në vitin 1982. Si model ka shërbyer fotografia e kopertinës së librit Rreziku Anglo-Amerikan për Shqipërinë. Deshi lullet, dhe lulle e për i Shqiprin. Ta gjithë dhe, do në fundi zima, do në ndonë së në dalë. Ajo, mi që zonë, do të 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 fjallë, mi të shurin tënde, oh, sa në kënaqe, për gjithë Shqiprin, lërën të putë të faqe. Më të freskëta e më të bukura për njeriu që na rriti, na forcoi e na bashkoi në unitet politik
economic e ideologic, rreth partisë. Njëherë populli shqiptar nuk ka qenë i bashkuar me interesa, në pikpamjet politike e ideologike, në normat morale e sjelljet shoqërore si që është sot. Ky unitet i çelikt, i fartuar nga partia në betejë heroike të shtirimit të dheut dhe në transformimet e mëdha socialiste, qëndron sot në themelet e pushtetit popullor, të lirisë e pambarësisë së dreut dhe i bën ato të patundur, të patyshëm. Birë dhe baba i klasës punëtore, nxënës dhe mësuesi ideologjisë së saj marksiste-leniniste, Enveri takon sa kohës që jetoi, aqe dhe t'artës. Ju jeni ajo forcë mendore që na bën neve të koordinojmë e të dalim me konkluzione. Mos mendoni juve se neve jemi koka e Zeusit. Jeni ju, fa jeni ne. Ju na keni zgjedhur e duhet të bëjmë detyrën tonë deri në një, deri në vdekje. Prandaj, ky unitet duhet çelikoset. Vazhdimësia është një gur prove, ka thënë shoku Ramiz Alia. Enver Hoxha, me veprën e vetë madhështore, do të frymëzoj gjithmonë komunistët e popullin për punë të mëdha, për progres të pandalshëm. Begatinë e popullit tonë të mrekullueshëm. Tek ne, diktatura e proletariatit qëndron e çeliktë dhe e pamposhtur. Socializmi marshon për para gjithë një fitimtar. Jeta vërtetoj përsëri se kursi marxist-leninist i partisë është plotësisht i drejtë. Se rruga në cilin ajo e uhoqi popullin tonë është rruga e sigurt. E ndërtimit socializmit është rruga e forcimit të mëtejshëm të lirisë e të pambarësisë atë dhevë. Roftë partia e punës e Shqipërisë, ullëheqja e lavdishme e popullit tonë.
avdi, emrit dhe veprës së shokut Enver Hoxha, udhëheqësit dhe mësuesit ton të madh. Lavdi marxizëm dhe leninizmit!